Алло. Шпиле. Alo. O Zemra. Kjo nuk funksionon, duhet ndahemi. Që thonë? Funksionon kjo, që nuk funksionon ka? Në relas këfarë. Ku kam vdekje këtë fotografera? Ani, më trëmbë më burë. Pse u trëmbë ti? Ti s'ke asgjë për të fshehur. Si? Të mbahet mend ditën që u arrestova unë? Po. Kemi qenë gëzuar e vjetra. Të vjetra, thënë. Të mbahet mend një gjë, ti po futeshe në parking, unë po dilja. Jo, së mbahet më gjë farë unë. Nuk mbahet mend, apo nuk do të mbahet mend? Mbamën. Po kujtohu pak, kam pas një zarf disi të fryrë. Aman, o Dani, mos më ngatron me këto punë, s'kam pikë video. E, aman, ti e shpresa ime e fundit. O Dani, të lutem, mos ngatron me këto punë. Blanqi. Pysi për një shka. E parë ndo një gjë këshu ti si të dyshim të këto kohë këtu vërtal. Kam parë. E tia. Po të ngelet me tis nesh. Ash njëra këtu që duket shumë e dyshim. Alketa. Jo, është një tjetër. Tjetër? Është një grua që duke të fikë si ajo grua e jutës. Lori më? Jo, më jo, qa Lori. Kjo është fantazëm. Si dhe të vërtal këtu. Dhe kur s'ka njeri më fletë mua, më thot që më ka vrarë buri kotë. Qa thua? Po, këtë them dhe unë. Se buris të vret kotë. Po pra, si ka mundësi? O, Laqi, po... A ke parë ndo një psikiatër për këto probleme? Kam parë psikiatër. Vetëm këtë grua sho. Gjithmonë vje vërtal. Më ka thënë që është mësuse. Më thënë kur është e gjallë. Plak, ti duhet të lësh urgjentisht barin dhe shto që tjetë. Jo. Se s'kam ku e lë. Njërë kërë e lashë në shpi, e nga troj kërë e hodhi për i konë në gjë. Wow. Kjo është surreale, plak. E gjitha kjo,
ishte e përgjella shumë e mirë. Po i kujtes! Edhe këtu. Qa bërë një të shimë, mosurini kështu, mosurini këmë për vikëm tani, do fillojnë. Më kujtojnë qikë për atë spotin dhe pas kuqin, duha të shohë vetat reklamën, ta kontrolloj vetë, oke? Okay? Kë gjenë t'i ku është kjo? Po në gjumë dhe jeti varfre. Po timi? Ku e diti? Jo, Jorgo, nuk kam nga ta di, po për diri sa nuk është këtu, ku dhe jetë tjetër? Hej, Gjor! Gjori! Lor, Lor. Hej. Ha. Desha me t'pyt. Ke di gjutë gjone i gjë për të punën time? Të punën e legve. Pra l'keten. Unë? Ja. Ja. Se shumë. Ja, ka që këtu sa e që ndodhë dishka ti e mërvesh e para. Dani, unë nuk mere me lafe. Ja, ti smeresh me lafe. Jo, pra jo, nuk mere me lafe. Sigur që nuk ndos, po. Tani, do hapesh pak se kam shumë pun. Ajde, përdo e për i profë të shi, jemi gati. Sa ko kisha pa ardhur në këtë vënd? E di. Rezat në pusin në një gjëndje të frikshme. Kam fëtot. Ndërsa mua më shumë të rëndim të gjallët, të vdekurit nuk më friksen. Edhe të vdekurit të pusin frikën. Si babaj. Nuk e thash ashtu. I ke pasur frika për ja? Unë kur nuk e kam pasur frikë të tatë. Qëfar janë këto që thua? Ka që shumë frikë ke pasur, sa që edhe tani që ka vdekur ke frikë të thuash? Ka që njëri të marrëshëm pas ka qenë? Mos folë mbi varrin e të tetit kështu. Nuk në dëgjon. Mos u bëjt cinik shpëtim. Si i matë? Drejta sa i rrugë e nisur. E qovë se të pëlqenë, okej. Okay. Dhe me thënë, është si që thënë. Nuk thash asgjë. Pikërisht, mama, ti nuk më thua kur asgjë. Po çfar duhet të them? Të vërtetën. Sepse nëse ti nuk i del për Zot të vërtetës, do ta bëjnë të tjerët për ty. Ti jemi detyruar ti besoj. Të tjerë, të tjerë, të tjerë. Kush të ka frurë në vesh? Fola malketën. Më tregoj shumë gjëra. Sa shumë ka ndryshuar Tirana, në çdo gjë. Unë nuk po arrit mësohem. Tirana ndryshon për ditë. Më duket vetja krejt e huaj këtu. Sepse je huaj. Të njëjta flokë, njëjta sy, e njëjta buzëqeshje, e njëjta shprehje. Ka që të njohura dhe ka që pa njohur. Koha ecën shpejt edhe merë për para çdo gjë. Nuk parim të kuptojmë se kë po mbasim. Ndo njerë më duket sikur po mbasim edhe vete. Ndo njerë për shëmbull fiton tjetër gjë. Ti ke fituar djalin. Henrin. Danin. Dhe sa unë po e mbasim. Prandaj kërkove të më takoje? Po. Atë kujtohet që ka qenë këtu dyqani i bukës? E mbanë mend shitësën, shpresën? Shpresën, po, po. Që merrnim bukë me listë, derisa dilte rroga jote.
edhe rogën time, si që mërni, ma shu e linim për të lërë borgjet. E pastaj, prisnim rogën time, sa të dilte, unë të bëja në një punë si mekanik, ose të bëja në një fundore. E mban më të të shprehen, ishim mirë kur ishim keq. Më mungon shumë ajo kohë. Nuk e prisja prej teje këtë gjë. Pse? Sepse kam kujtuar që e urreje jetëm që kemi jetuar bashkë. Ja dhe këtu. Dhe këtu më kujtuar që ka qenë fusha ku luan të Dani me shokët. Që n'ka bërë palat. E, ja, ngatron. Fusha ku luan të Dani ishtë ky palati që është ndërtuar këtu. Ah, oh, ndoshta. Kristina. Unë e di që këto kohë je afruar me Danin. Dhe ty të mërzit kjo gjë? Ja. Por në fakt, nuk më bënd të lumëtur. Dani nuk më fletë më që kur mori vesh që ti meri në telefon. Nuk e dija. Kristina, unë kam nevojë për ty. Nuk mund të dalë unë, i keqi gjithë sa historie. Duhet të dalë unë e keqja që Dani të të falë. Bizedove me Alketën. Dhe të thaj që e keqja në këtë mes jam unë, apo ja? Nuk jam i vogël, mama, që ta shikoj të mirën dhe të keqen të ndarë me thikë. Ishte më lehtë atëherë, kaq dia, që ka njerëz të mirë dhe njerëz të këqij. Por në fund fitojnë gjithmonë njerëzit e mirë. Sa gabim e kisha. Fitojnë, zemër. Gjithmonë i miri fiton. Gjithmonë beso te kjo gjë. Atëherë unë i bie të jemi keqë, përderisa unë mbas gjithmonë. Po çfarë ka unë për ti? Një vajzë që të tradhoj, një baba që nuk e meritonte të ishte babai jot? Ajo që dua të them është që nuk ka njerëz gjithmonë të mirë ose gjithmonë të këqij. Unë nuk do të gjykoj, dua thjesht të di se si kanë qenë gjërat, të di të vërtetën. Çfarë tha ajo? Shumë gjëra. Që babai ishte i dashuruar me të, por u martua me ty vetëm sepse ti ngelesh të dhënë me mua. Është vërtet? Angeli nuk e ka dashur kurrë atë. A kanë qenë bashkë për para se ti të hyje mes tyre apo jo? Ajo ishte thjesht njëra nga dashnoret e ti. Pasaj ku e di unë se sa dashnore kishte ju tatë. Edhe unë kam qenë viktim. Të e besaj. A ulem i këtu? Ne të dy kemi bërë gabime tona. Se kush ka bërë më shumë gabime, nuk është rasti që ta diskutojmë. Ose nuk duhet ta flasim fare. Jam dakord. Atëherë, jemi dakord që Dani është gjëja më e rëndësishme. Ha? Dhe tani ai ka një shans që t'i ketë të dy prindrit bashkë. Dhe sa e sa ditëlindja ai këtë ka urruar. Dhe ne kemi rastin që ta realizojmë këtë gjë. Më vjen shumë keq që nuk kam qenë aty. E di që ti nuk më kupton. Në pjesën e parë të jetës, ai ka ndëjtur pa mamar. Tani nuk duhet të rinë në pjesën e dytë pa babait. Asun nuk dua. E di sa e rëndësishëm je për të. Kristina, të lutem. Më ndihmo. Do flas me të. Megjithëse e di që është e përkohshme sa ti kaloi nati. Dani nuk mund të jetojë dot pa babin. Nuk rindet dot as pa mamin. E ja që ndëjti.
çfarë vite mrekullueshme. Me Pascucci. Shqyrë la që erdhe, na shpëtove me këtë plan. Yes. Zi po pres. Jam shumë form për Qiru. Unë jam gati. Pritë Lali, s'ke vënë drejtuesit të dhëmbëve, pastaj. Ku lashën ti? I kam vënë. Këto që kanë padukshëm. O, Dano! Si do gjërojmë me këto nëllë? Këto janë transparente, si duken fare. Daniel? Po? Hajde me mua, tani! Qaj që për te pëni? Hajde se ta tregoj të zyra ime. Zonë të më trahtosh në shpinë time. Me burë, po më trahton me burë. Zonë, je gabim. Ku është ai? Kjo është e tia ime, ti e një katë më lartë. Më falë, ndjes, më falë. Ti keni lodhur nga të gjitha dyert njësoj? Eja, zgjidh dyert në stilin tënd unik, tek Eurobiçaku. Daniel? Qa është kjo? Reklama. Kërkova diçka cool dhe moderne. Mu Jorgo më tha që e dua fani. Qa legeni që është, ma ka bërë për kastile. A i më urren. Po, të gjithë janë kundra teje. Po shiko, cool dhe moderne duket kjo. Ti tregoj e njerë klientit. A të duke me impozita që mund të rezikojmë? Daniel? Kam përgjegjësi të mëdha, nuk mund ta lejoj që të më rrezikosh punën. Tjetra. Më tha Lori që po merr punonjësit në pyetje. Oh, pse u mërzit Lori kështu? Paguash këtu për të punuar, jo për të përsekutuar stafin. Nuk po përsekutoj njerëj. Megjithatë, kujt i duaj që nga këta? Daniel, dëgjoj. Nuk dua të digjoj më që po merë njëri në pyetje, se në fakt, a i që duhet merësh në pyetje këtu jeti. Unë kam të drejtën time që të provoj pa fajsin. Jo, në kompanin time ti bënd qfarë dhe mun. Pse ke frikë se dele vërteta, edhe pastaj ngele shkeqë nuk më besove? Në fakt, sa herë që kam dalë keqë, është pikërisht se të kam besuar ty. Nos më nënqesh mua. Më falë, padrone, jam në urdhrat e tua, tani qarë do që të bëj? Të bësh punën për cilën paguesh. Një korrigjim i vogël, punën që gjysmën paguam, sepse gjysmën tjetër të rrogës po ma mban për lekët që vodha. Se tani duhet më marr leje dhe më fol. Më mirë të marrësh leje sesa të flasësh budalliqe. Disi duhen shlyer ato parat kompanisë. Kështu i erë sigurt që nuk i shlyer derisa të vdes. Më lër që ta hetoj punën. Edhe pastaj do ta tregoj unë se kush i ka vjedh ato lekë. Daniel, shko bëj punën edhe ikën në shtëpi se të pretë dashura. Ec. Pse ty nuk po të preti dashuri ty? S'ka që të duhet. Jo, se nuk humbe ko fare, e gjete me një herë zëvëndësusin. E po, e kam kohën të shtrejnët, nuk është penzoj kotë. Dhe prap, nuk është se e gjete a shpejtë sa ty, se ti e gjete akoma pa undar nga mua. Me sa duket e pas kam pas kohën më të shtrejnë se ty. Pra, bëbaj, më që në kolegjë. Që kishtë e lirë të të rritë, ta një kuptoj. Nuk kam dashur kur të shikoj ato gjëra. Më falë, mama. Falë që nuk të kam mbrojtur dot. Tani më duhet shkoj. Më duhet të marrë Henry. Arrit dhe pak të luta. Nuk mund. Duhet të marrë djalin.
zemra lalit vetë. O, avash, avash, avash. Pse the që s'funksionon di? Në regull është frigoriferi. Qa thua, mo? Jënë të rinësi? Për zotin po, e kontrolova vetë. Falj. Ti po luaj rolin e budallajt se s'ka mundësi. Nuk luaj rolin. Frigoriferi është në regull ti zonjë. Zanjush. Pa durusme që i më romu 100 mesaje. Më thuaj qëfar do. Jorgo, këtu mba nërë t'i qka. Nuk e mund për zotin. Mja? Tani kur t'betohem, mund t'betohem? Pastaj, pse me ndonë ti që jam kështu unë? Shko pak, shko. Pse me ndonë ti që jam 20 kile unë? Sepse sa herë që bëj dus, e gryje gjysmën e lëkurës. Jorgo, mos u bë debili, mos foli diocira, po mundohem. Mirë, në regull, nuk jam 20, 25. 55, por që po bëj një detox pa parë më romu, që doj heqe dhe këta. Ashtu, a? Ashtu. Shiko, po të duas, të t'jap detoxin, sepse e ti që edhe ti ke pak nevoj. O, Jorgo! Unë po mundohem të them që këtu po ndodhi qka ti qka kundra meje. Ashtu, qëfar? Këtë pra dua që t'zbulosh. E po ti mi jep një ndim të voskër, më romu? Aleksi po sidhet në mënyrë shumë të dyshim, duke sigur është duke më shmangur. Deri dje nuk më shqitej. E kisha masë vetës gjithë kohës, ndërsa tani, asë që e kam i denë se ku ndodhet, dhe me siguri nuk është duke bërë asë që të mirë. I gjeon se ku është, edhe se qëfar është duke bërë. Që ishte kjo takimi më urgjantës? Që ka ndodhur? Mos më thuj që e falimentove kompanin që të shi. Mami shumë e mërzitur, shumë e vetëmuar. Nuk po e përjeton fare mirë vdekjen e babit. E di. E di. Pra ndaj ki shkuar shumë të shohësh. Alex, ajo ka nevoj për ty. Po më po, ju kujtoni për Alexin vetë kur keni nevoj. Mos flitë këshu. Shko shi jërë pas herë. Do shkoj. Ka që kishe? Ja, kam një çështje më të rëndësishme. Për kompanin? Për fëmijën tënd. Ulu aty. Alex, çfarë ke ndërmend bësh me Lorin? Me fëmijën tënd? Më fal, po ty çat intereson? Këto janë çështjet e mia private. Kur të kesh një gjë të rëndësishme për të folur lidhur me kompaninë, atëherë flas. Okej, mirë atëherë. Le të flasim me terma ekonomik, meqense vetëm ajo pjesë të intereson. Le të themi që nëse ti merr përgjegjësitë e tua, bëhesh një babaj përgjegjshëm, martohesh me Lorin. Ka për të ndodhur kurr. Por nëse ti nuk do të ndodh, pra. Pse? Amanda, çfarë po bën? Seriozisht? Do të ngjesësh mua shoqen tënde, ha? Edhe ajo nuk meriton të jetë vetmuar me një fëmijë të vogël. Amanda. Dëgjoj, më dëgjoj një herë. Po thoja që nëse ti mund ta bësh këtë për fëmijën tënd, mbase unë do ta gjykoj që je mjaftueshëm i pjekur dhe i përgjegjshëm për të administruar pjesën tënde. Nuk është fëmia i ti do m'jepje mua pjesën time? Thjesht po mendoj. Fundja kam detyrim dhe amanetit babit. Ke përgjegjësi ndaj tij, a? Por, nëse ti je një burr i martuar me fëmijë, besoj që ai do të ishte dakord. Se kjo do të thonë që je pjekur, apo jo? Do të thonë kaq e thjesht është? Ti do m'jepje drejtimin e kompanisë kaq thjesht? Pjesën tënde të parave dhe të pronave. Kompaninë do e drejtoj unë.
Së bëhet. Dua kompaninë. Se kuptoj, Alex. Për çfarë do kompaninë? Ti ke hapur agjensi tënden, dhe janë dy subjekte konkurente, apo jo? Amanda, seriozisht e ke besuar ti këtë? Ishte gjitha një gënjeshtër për të provokuar Maxin. Po, ti e di sa e kam dashur drejtimin e kompanisë dhe e dua. Po pse ke thënë atëherë që ke hapur agjensi tjetër? Po nuk e di për ta ngacmuar, për t'i provuar që e kishte gabim. S'të besoj. Të betohem, Amanda. Le që e di çfarë shumë e thjeshtë. I aku e ke librin e tatimeve. Nuk ka asnjë agjenci të hapur nga unë, është e faktueshme. Që do me thënë ti ke shpikur gjithë të histori për të mërzitur babin? Po jo për ta mërzitur, pra po për t'i provuar që e kishte gabime dhe që mund t'ja dilojë. Dhe ti mendon që pas kësaj, unë do t'jap dorëzim në kompanisë kështu, thjesht. Do të martohem me shoqen tënde? E di shumë mirë se ç'a duhet bësh. Agjenci të hapur nga unë nuk ka. Mendoje edhe mësuaj. Jorgo, i gjej sigur që e ke dëgjuar mirë se s'mund t'ma bëj mua Alex këtë gjë. Ta kam thënë, mora, më ke qikë si besim të tepër tek njerëzit ti. Shaka po bëja? Të duket gjë momenti për bërë shaka ti këtu? Po, qa të dhla jo, se... Tek sa ti ishe e zënë duke a futur gjithë, dhe sa duket Alexit a futi ti. Njoha të shikim. Zoti më shiroft këdo atë që shkakton këtë shikim dhe kalketa. Çfarë do të bësh? Zoti, mund ta më shiroj. Por unë jam. Për çdo që në darkë, që më ka mashtruar. Për çdo fjalë, që më ka gënyer. Do t'ja ngu në sejmër si mire të copa qeqin. Kujt? Qpa dhe, Jorgo? Ke parë një fantazën? Më na trambe, re file, nuk di të rokasë është e. Kujtë doja thuj e zemën ti, ha? Kujtoj që e meriton. Uroj e mua. Mendon se meriton? Okej, okay, kuptova, s'ta kam bërë vetën si ç'duhet të ko, ha? Ja, bërë vetë se meritin vetës. Po, ku ke humbur? Kemi lënë disa çështje pezull bashkë, apo jo? Në fakt, në ato jam marrë. Me? Me biznesin, pra? Biznesin tonë? Po, pa tjetër. Gjo, më ka ardhur në dorë një mundësi shumë e mirë për t'i shtënë gjitha në dorë. Çfarë gjitha? Amanda bie dakord të më japë pjesën time të trashëgimisë, nëse... Nëse? O, zëf, nëse martohem me Lorin, edhe marë përsi për të bëhem një babaj devotshëm me fëmijën e saj, se imi nuk është e sigurt. Ku që ndronë problemin të? Si, për ty nuk është problem që të kryoj një familje që nuk e dua? Ti gjithmonë ke pasur një familje që nuk e ke dashur. Cili është ndryshimi? Nuk është njësoj. Që kur ti, Alex, ke filluar të kesh ka i dilema kur vjen punat e parat, pasaj mendoje gjysma e botës të është të martuar me njërës që nuk e duan, ma dhe bëjnë edhe fëmijë. Po, pra, po, ky fëmijë nuk është i imi, po të them. Sa nga ata ka që nuk e din që është fëmijë e tyre? Djalli veti. E di cili është ndryshimi? Ata nuk i paguan njëri për që janë të palumtur, ndërsa ty po, ma di të paguen edhe shumë njërë. Në base mund të kesh të drejtë.
Burri jot është ajme? Mhm. E pesa i mirë, është pëlqeu. Rëndësi ka të pëlqej ty. Lëre se mësolli këtë uniformën e punës t'ja laj aman o zot. Sa ajo është një zhulc ajo dashnorja vet, sa zbrikte veta nuk lan. Uniformën e? Mm. Po ai s'është policë me vërtetë. O gen ti, nuk është policë, po asaj i ka thënë që jam policë, vazhdon ti tregoj që është policë, se e la ajo për ndryshe. Po le ta lejmë të plasë ty. Më ndjes marr vesh. Ti ke hall mos dashnorja burrit po t'le burrin? Ai dëshë për vete. Po. Po nuk dua që ta lëri ajo, dua që ta lëri ky. Ç'a ndryshimi ka? O zot. O gen ti, po si morë pse ç'a është burrim? Legen është burrim? Legen jo, asnjëherë. Ama nu, o gen ti se kam se i dorun. Po jo dhe kaq shumë zemra. O gen ti, po kjo dreq, kjo krenaria e tepruar që ka më ka prishur punë gjithë jetën. E di, e di. Unë jam vetë kështu, ja fos kat. Gen ti, po ti ç'a do të thuash në një gjë, ha? Do të themi gjë. Mos e thu njeriu. Aman se kujtë të tregojnë sekretet, ha? Ma premto. O Gent, unë nuk nxjerr sekretet e mia, do nxjerr sekretet e tua. Unë jam pusër e pusë, nuk di asgjë asnjëri, ha? Te propozoj Lorit për martesë. Ua! U të që? Ja regullu gjonat, po rime njën i tjetërin, po flasin, po dalin. O zëto Gent, ti disa qanë që të kam. Trashgohesh. Njemi trashgu. Ua! Do ikim të marim urgent u nazat, ani do ikim bashkë të zjedhë unë, se ju dhe meshkit të meni vesh fare nga këto. Që u nazëm e? U nazëm me për martes, si do i propozosh? Ku këm lik për u nazëm? U nazat pret me? Të kalon njerë këto vitet e para, pas taj. Ja, ma. Me qa do i propozosh? Me tapën e shishës? Duhet u nazës se zbon, lërit ose i diun tani, hajtë... Nuk është Lori materialiste që të shofi këto gjona. Lori. E me Lori. E ke pati si fishe të Lori? Hmm. Sa moderne është? Pa. Ti më thunë nazë. Nazë është qipës, është koha qepës. Ajo po, aq moderne sa është ka nevoj për i gjo këshu, specialet, veçant. Të tipit? Tipit? Tatuash. Pore, tatuash. Po mi, kam për të bo unazën, tatuash në gisht, me këtë rast edhe nuk e humbë. Po sigur thot jo ajo? Ska shanse. Po që se ke kishti, për tjera. Po si ku me vërtet që loja i 0.000000000000000000000001% që të më thotë jo mua jo. Po pra? Bravo. Rofsh. Nuk e bëjnë gisht. Hmm. E bëjnë gjoks. Do kisha lonë nëmë duke e bo tatuajnë gisht. Rofsh. O gent? Je yll. Në gjoks. Janë këto të agjensisë që kanë ardhë me zyre këto. Që janë gjithë këto? Se që me ndërë. Zotë në rrë. Po shkoj të takoj avokatin. Do shkoj dhe ke Euro Biçakut, tani. Ha? Do shkoj ke Euro Biçakut. Aha. Do të shoh vetë ato sepse nuk po gjej frymëzimin që më duhet. S'po kuptoj çfarë po ndodh. S'po kuptoj çfarë po ndodh. A je mirë, më burr? A më dëgjon ti kur të flasun apo jo? Dhe? Nuk dëgjoj nga zhurma daulleve dhe fishekzjarëve të lumtura që kam kokosh. Ti ke zhurma? Kam dëshuar gjithmonë këtë gjë këtu. Andaj nuk dëgjon ti shpesh herë. Po shkoj tek avokati. Un avokati. Okay. Nëse ka ndonjë gjë që ndodh, më merë mua në telefon me një herë. Okej. Okay. Ore, dëgjove në i gjithë që të thashmë ty? Okej. Okay. E, se... Okay. A dëgjove në i gjithë që të thashmë? Okej. Ha? Okej. Dëgjove që të thashmë? Okej. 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 Okej.
Në më dhe në të i thua që të bëhem baba një kopili, që të rrisë fëmijën e tjetërit. Max, Max. Më sigurit e duke që eshë nga varit është. Max i së shmarë me ty sa ishte gjallë dhe ju më të një që ka vdekur. Më duket mua, apo përpiqesh të lëndosh? Se dhja që lëndosh e ka që kullaj. Nuk lëndohem jo. Thjesht, nuk të jetua do të kura të fëmi. Do rritë të cion. Duke më rrujër një sësë si shka më rrujër, unë ti matë. Do shta kjo është malkimi Maxit. Ti ke shumë dhe di ju shumë. Nuk e kuptoj pse e lidh gjithçka me Maxin. Gjithçka e lidh me të tatës. Sepse çdo gjë e keqe që më ka ndodhur në jetë është prej ti. Ti s'ke asnjë faj. O, ç'a faj mund të ketë një fëmijë për gabimet e tatës? Pikërisht. Edhe fëmia e Lorit nuk ka asnjë faj. Je ti që po e përdor si shkëmbim për para. Për para që më takojnë, dakord? Ne akoma nuk e dim. Është apo s'është fëmia jot. S'ka shanse. Nuk jam material babai unë jo. Njësoj si ty. Si unë? Mos për kesh kuptoha. Unë dhe ti jemi njësoj. Se besoj. Alketa, ajo që të tjerëve mund të duket egoizëm, në fakt është krejt e kundërta. Unë dhe ti jemi shumë të vetëdijshëm që nuk kemi pse sjellim një fëmijë në këtë jetë, që pastaj ta fajsojmë pse na lanë ëndrat përgjysëm edhe na ndryshuan jetën. Dhe peshën e gabimeve tona. Eksakt. Në oqe fëmijën? Po, ishte 22 javëshëm. Edhe fëmija ishte kryuar plotësisht. Zotit në i falë. Ndi pse edhe në lekë në kishë? Se edhe Zotit e ka falin me lekë. Meri për. Të do t'i ndashme ato, në ty kam punë qita. Falemderit shumë, së të vënë qitë. Besoj çdo gjë shkoi mirë me avokatin, a? Shumë mirë. Më mirë se shqipërisja. Të pak në tani kam shpresë. Falteje. Por nuk ka si ndonë ndryshe, Dani. Ti do dalesh i pafajshëm, sepse ti je i pafajshëm. Se ke idenë si ndihem kërë dëgjoj këtë fjallë. E si ndihem kërë mendoj që dikush beson të kënë. Faleminderit. Mamë. Nuk ke pse më falenderon mua për asgjë. Gjithë këto vite unë kam menduar se ti mbraktise, nga që ishe larg. Daniel. Po e di se çka kam kuptuar? Largësia fizike dhe ajo shpirtërore janë dy gjëra komplet ndryshme. Njëra është më e lehtë se tjetra. Po ç'i thua Daniel? Ti ke qenë gjithmonë në mendimet e mia, zemër. Në çdo moment. Në gjithdo qast. Njerë si kam pasur pra, më braktisën. I shohë për dit, më shohin për dit, më shohin sy, edhe pse kuptoj që më kam braktisur. Ndërsa ti? Ti nuk më pas ke braktisur gjithë të vite. Dhe erë dhe pikërisht tani, që unë kam më shumë se kur nevoj për ty. Jam këtu, Dani. Jam këtu për ty, zemër. E di, ka kaluar shumë kohë. Jam këtu për ty. Falni për vonesën, po pata disa punë me Timbir. Me Henrin? Jo, me djalin tjetër. Uluni. Nuk e dija që keni dy djem. Ah, po, e kam më të rritur. Ti kesh me jetë. Faleminderit. Je gati të rikthim buzëqeshjen? Buzëqeshja më shrikthyer tashmë. Mbas kaq shumë vitesh, po më rikthye. Tani ti kujdesu për dhëmbët, që unë mos ndaloj kurrë së buzëqeshuri. Atë duam dhe ne. Thank you.
S'ke nevoj për ndim? Trembe pak më falës. Jo, është t'jesh këshu... Qështje kreativiteti, këshu po mendoj. Po mendoj për reklamën. Kuptoj. Mund qënësh edhe dyrët e tjera. Kemi nga gjitha lojë, dyrët e jashme, të brëndshme, përzyra, biznese, shtëpi. Si the? Për shtëpi, dyrë për shtëpi. Shtëpi. Kjo është. Çfar? Në shtëpi, ne kemi zemrën. Aty kemi njerëzit më dashur. Në shtëpi kemi kujtimet më të bukra. Po? Euro Biçaku. Dyrë që të çojnë në shtëpi. Faleminderit! Ika! Ja, kështu bëjmë në fillim. Së të cjellë qëmë. Pak të në qënë kej sinqertë. Broma. Broma. Një broma. Falemderit. Falemderit. Azjet luta. Po pastaj, si bëheni? Ah, pastaj nxjerrim kokën edhe të rëgojmë fytyrën tonë të vërtet. Po mirë ne, a mund ta shmangim? Të pjesën kur hiqesh si i mirë në fillim edhe kalojmë direkte në temë. Më trego anët e tua të këqija që ti je më përgatitur. Keqja ime më e madhe është që unë jam shumë, por shumë i sinqert. Edhe kur jam në një lidhje, jap gjithçka nga vetja dhe gjithmonë partnerja është në vend të parë. Ku t'ia fut këto atë? Po mirë, ti si pretendon që unë do të them anët e mia të këqija që në fillim? Budallam ditën? Do me thënë ti ke frikë nga anët e tua negativa. Jo, unë mendoj në fakt që qëllimi një çifti ky është që ti dashurohesh me anën e ti më të mirë në fillim dhe pastaj jeton gjithë jetën me anën e ti më të keqe. Por që nga i sinqerti? Kështu që nëse do të njohësh anën ti më të keqe, nuk e ç'bën. Duhet të lidhesh me mua. Po sikur të shohim një herë se sa bince janë këto anët pozitive. Okej. Është e vështirë? Është e vështirë të zgjedhësh unazën e duhur. Është një person i veçantë? E veçantë, jo, në gomarlikun e saj. Luma jo, që do martohet me dikë që ka sens humori. Unë nuk kam humor. Nuk kam para. Dua këta. Pa tjetër. Martesa është një hap i madh në jetën e njerëzit. Martesa është thjesht një copë letër. Edhe paraja një copë letër është, por ama... Faleminderit. Jo, s'ka mundësi. Si njërisht është e vërtet. Po, ka kohë se mua betë, nësa kësha shkuar në Amerikë, atërë nuk dija mirë asë anglisht edhe. E mi, kjo është justifikim, tani. Aza. Dukër si e në gjullë kur qesh. Ti më vënë sikletë mua. Pse? Po se di, më vënë gjithkonë komplimenta. Ka më shtuvin që një vajzë të ty është mësuar me komplimenta dhe të qenit në qëndër të vëmëndjes gjithkohë. Le të themi që ishi im, nuk është se isha qëndra e vëmëndjes për të. Shumë gabim, ma dje shumë keq. Ti meriton të jesh qëndra e botës e partnerit të. Nëse do t'ishe lidhur me mua të pak të në që do t'ishte, nuk e di. O, sot i madhë, më falë t'je pëm pave dje e këte. Qarë? Ja, këto veprime më shumë që ullë kokën, që pak dhe lë flokët. Njëra se si shikon kështu me bishë sërët. Më qmendë. Si dhe mos ku bëngë kështu si baby pa fajshë.
të provëm? Jo, nëse të provëm, thuaj sepse nuk duaj që të trambe dhe të në ikëshim për... Nuk i kja s'kund. Ti je pavetishme se sa e bukurje. Se sa e mirë je, se sa e ëmbël je. Edhe kjo të bën akoma dhe më të bukur. Okej, le të themi që kjo pjesa jote e mirë është e përbindëse. A është aq bindëse sa të më lejosh që të puthë edhe një? Herën e parë nuk pyete. Ale? Dani, Dani, të lutem, ndalo. Dani, të lutem. Po paguaj mjaftueshëm për gabimet e mia. Të lutem. Bëre 5 metra vrap, ndërsa unë mbeta 25 vite pa mamën time. Po hedh poshtë babain tënd? Po mbretësi jotëm? Ta dija që do të ngjaje asaj. Nuk do të sakrifikoje jetën time për ty. E po, unë nuk e dija do t'i ngjaje saj. Sepse unë nuk e njof më nënën time. Ti ma hoqe këtë mundësi. Daniel, të lutem. E di që kam gabuar, si çdo prind, por e kam menduar gjithmonë për mirë. Ai vendim më përkiste vetëm mua. Më fal. Ti ma hoqe të drejtën të zgjedh. Më fal, më fal. Jo. Jo. Si ti do të falësh nënën tënde edhe jo mua? Si që të thash, se kë falë dhe kë nuk falë, janë vendimi që më përkasin vetëm mua. Shëron plagët e shpirtit tim, shoqja ime e pleqërisë. Zemra ime, të lutem mos më lër vetëm. Lili, nuk duhet ta mbyllim kështu jetën me këtë peng. Të lutem, Lili, të lutem. Ha
pasin qohë me... Falë që të qohë. Ska qohë. Panova pak. Je mirë. Mirë, mirë. Të shpjegoj nesër më qesë, flitëni. Të dua. Çka din për të mi trego gjitha është e lumtur me atë që jetën po kalon zemra sa, sa e dën, sa e dën ti nuk e imaginon zemra sa, sa e dën, sa e dën ti nuk e imaginon ma dën trupi don spirti është mi ajo zemrën më buti ajo më mbyti sa shumë deshta o shoku im po jeto jetën po kësaj si thuhet që është jet më kalam vetën të tjetër ku do t'a ktheja oh ktheja kohën veç me pa edhe një herë me mu zemra